në muzikë kur dëgjoj. Kjo Karige, javën e kaluar, çfarë nuk ka parë? Ne i përgatitëm një surprizë shumë të bukur, Ronelës, në bashkëpunim me miqtë e saj, por ajo që është në krahun tim të majtë nuk e di fare se çfarë do të përjetoj tani. Unë? Jo. Kjo ishte një shaka, Kurti i ardhur nga Amerika së fundi, Shiko se mua më fusë ka anë, kjo Karrike, sa ullëm. Tani kuptoj të ftuarit tanë, sepse përjetojnë me kaq emocion, kjo studio është magjike. Kjo Karrike të fut në siklet, kështu që e mbylli me kaq, rikthehemi më njëherë pas pak. Dokumentari. Fiksojeni mirë këtë skenë. Fiksojeni mirë këtë Karrike. Fiksojeni mirë këtë emocion, sepse nis muzik kur dëgjoj. Ju prezantojmë me miqtë tek Lodiana Shagës, teksa janë duke realizuar prova gjenerale. Një gjysma ime në këtë jetë, gjithçka që kam, e nëse një ditë më nuk do jem, më thuajnë dhe nën tokë, jo t'ja jam. Unë dhe Klodi kemi 15 vite që njihemi me njëra tjetrën. Me Klodin në shpesherë është edhe kështu si çmenduri, janë ato situatat vërtet bëhen pastaj shumë të veçanta, qesharake, le të themi se përveç natyrën e Klodit që është një natyrë paksa djaloshare, sepse gjithë ato vite në sport e kanë bërë që të jetë vërtet e thjeshtë, paksa ndosha herëherë edhe harrakate. Pjesa më e bukur ishte e pjesa ku ne kishim mbaruar Sevilla me këmbë zbathur, Klodi që thoshte, hajde hecim rreth përshak fushës. Më duket sikur kam një e qenja. Klodi ka shumë gjëra të veçanta, por më veçanta është zemra bardhë e saj. Dalja para kamerës për disa prej tyre është sfidë më vete, por sot, të gjitha ta kanë mbledhur forcat si kur më parë. Klodi është jeta ime, pavarësisht se unë dam vegjës nga emigracioni, po gjithmonë kemi qenë afër, gjithmonë kemi pas kontakte dhe nuk jemi si motër e vlla, ne jemi më shumë si dy vëllezër. Flasim sekrete, nuk kemi sekret me një tjetrin. Misioni miqve këtë herë është që të nxjerrë një anë tjetër të Klodianës, si kjo që do të dëgjoni tani. Më dukej shumë e çuditshme që Klodiana Shala ishte instruktorja dhe mbi të gjitha ishte aq njëri i thjeshtë dhe aq që komunikueshëm gjatë gjithë kohës. Klodi është një motër. Të paktën në marrëdhënien time e ka treguar në të gjitha këto vitet. Dy njerëz që kanë fokus të përbashkët, vlerat përbashkëta, nuk është se do shumë kohë për të kuptuar që janë edhe shpirtra binjak në miqësi. Klodi që e vogël, pavarësisht se unë kam si djem pak të shpejtë me vrapë, unë gjithmonë e kam pasur atë Klodi, nuk e kapsha dot me vrapë. Ajo që ka vlerësuar më shumë te Klodi fakt është originaliteti i saj, gjë që është e vështirë që ta gjesh sot, edhe sinqerisht është kënaqësi ti gjithmonë me të sepse ka gjithmonë diçka ndryshe tek Klodi. Unë Klodin e kam jetur si publik, sepse unë publik isha për Klodin. Dhe çfarë më ka bërë përshtypje është thjeshtësia që ajo të afrohet. Klodi nuk është fare tek anjoze, madje unë marr me zor shpeshherë ta lyje se nuk don, thot më lesë jam mirë kështu, mos ma bëj këtë, po mos e tepro me këtë, po më ke bosin vitet 2000 se Klodi edhe një shkëlqy si duket e tepër. Kur ke diçka një problem, ai mundohet që ta zgjidhi me gjitha fuqitë që ajo ka. Kur më duhet të më zgjoj Klodi në orën 5 të mëngjesit se ne duhet të ikim diku, më zgjon si Klodi me regjimin e saj prej sportit qohu dhe të qohet në sekund. Klodi dëgjon, por se çfarë bën Klodi është diçka tjetër. Klodi në moment e nervozizmi qon e ka zakon, qon buzën më njanë. Qa ke më lale, qa të bon ec futu të ashe, futu se s'ka bon asi gjë, asi, ka prej këfare. Ec këtu, ec se e dion. Ishi shapkat, ishi shapkat, kam la ati më shkel, jo më shkel aty se kam la. Motra kuje dhe ka një shprej shumë të bukur, në dajt. Qa i kishe e bo ma ki. Kjo është Klodi. Ec të ashe. Medaljet fitore të Klodit, pavarësisht gjithmonë kanë qenë krenaria shtëpisë,
krenar Klodi mu ka bërë gjithmonë, sepse Klodi ka qenë gjithmonë Klodi për mu. Mirë presim tani, kampionen e atletikës, Klodiana Shala! Hajde, Klodiana! Mirë se erdhe! Po ti shne me taka sot një herë. Mirë se ju gjitha! Mirë se na erdhe, të takoj të shimë. Me që atë sportivitetin nuk të mungon asë një herë. Po thash, të ri dhe unë afër gocës bukur, ngjaj dhe unë bukur. Thash dhe po vesh taka dhe po ri. Po thash të bërë dhe unë. O në vina, me që se hapët, se ju vetë nga smoni dhe thoni pasaj gjdo që i jep gojës. Vajzë bukur, po deri diku është rregullu. Ti vajzë bukur, e shumë e shumë vite eksperiencë. Akoma veçare ti. Ah, e ke për të rregullu, më kujtoha të rregullu me fustanin, jo, më, se dhe unë jam rregullu. Po bliko, akoma veçare këtë çala. Ha, sa? Si ka mundsi? Problem, ha? Po mirë, ma çto ke që ka? Problem? No problem. A je ti në rregull? Unë jam shumë në rregull. Ai është në rregull, sa këto fotë fort edhe ka bredhur pak në përbot. Çfarë ka ndodhur së fundmi me ty në Amerikë, në Harvard, për më tepër? Ishte me të vërtet një emocion një arzakonisht shumë i madhë. Mbajta një fjalim për sakrificat, për vëndin tim, sepse unë jam brezi jo Instagramit të juaj, që deklaron një gjithë gjë. Ne të shkretnit nuk kemi filmime dhe nuk dijet as gjë, as medaljet, as garat, dhe sakrifica se unë jam brezi 93-she që sesi kemi bërë sport dhe ato ishim e të vërtet të etur për të ditur për Shqipërinë dhe ishim e të vërtet një emocion një arzakoni shumë i madhe dhe një privilejsh për mua që unë dhash një fjalim atje. Ta ne që ta kopte ne vërto skeptike qytarë, ishim në Harvard, Harvard, dhe? Brënda. Hajde, Klodi, hajde, Harvard! Po atë di për se ke vite po sot e hëndesër, të shi, kohë ke pas, se s'ke një partner. Po s'është jeta vetëm partneri. Jo, që të zekohën, s'po themo. Nuk të zekohën, kur ke dashuri nuk zekohën as kush, shi që pa me rak. Zemrën e ka të mbushur plot, Klodi. Moj libri kam halën, kur dhe nëzirës atë libër? Unë librin dhe programin e stërvitjes, me një fjallë jam, sepse nuk bëhet një gjë pam-pam, sepse është shkencë. Për të stërvitur një person dhe shumë personet të tjerë, me të vërtet do vite për ta programuar dhe për ta shkruar dhe për ta bërë. Libri ka filluar të punohet, sepse është një libër që unë dua reale. Me i fjalë, çdo gjë që dua ta them dhe ta shkruaj aty është jo për të shitur libri, jo për të shitur Klodi, sepse Klodi e ka bërë emrin, ka marrë medaljet ndër vite që në 93-shin dhe nuk ka nevojë të njihet kush është Klodi. Unë jam bashkë me Gino Licën, është një djalë jashtëzakonisht shumë i mirë, jeton në Amerikë dhe para një muaj ka dalë trajneri më i mirë personal në Amerikë. Oh, okay. Me të vërtetë se ne kemi shumë talenta dhe kemi shqiptarët pa fund në çdo vend të botës. Me pak fjalë, punë në javës muajsh, libri do të jetë në treg. Shpresoj punë muajsh. Punë muaj, sepse libri do jetë se si neve të na shërbej për shëndetin tonë, se kur është koha më e mirë për të stërvitur, kur është koha më e mirë për të fletur gjuhë, me i fjalë këshilla është më tepër libri, okay, kurse programi është si të ushqehemi mirë dhe si të ndoqsohemi apo të shëndoshemi. Punët e mira duan kohën e tyre dhe bëhen avash avash, sikurse edhe ne me këtë program që na është dashur realisht shumë kohë që të mbledhim disa të ftuar të tjerë shumë të veçantë. Nuk po zbuloj më tepër, Klodi, ajo karike të prekë. Nuk ja kam erakun, juve, sepse e një qift me të vërtet të mrekulluar shumë, jo vetëm në pamje, po dhe profesionisë. Ajo me ajo të qive me si, shqy që besit me i gjithë. Je si shpirt, po ju falenderoj shumë dhe... Shkojnë që gati e? Po presim, Klodi, më të reatohës, bëj me qarë. Shka, shka, Klodi, shka. Bohu gati. Bini. Zemër.
po na bo me tensioni dashur. Klodi o figur. Kush të thoshte kështu? Apo ja thoje ti? Lërë thubër e lëms. Kam të një shok të ri dhe zbulove se i të donë të fort. Ajsa, më mirë të da thot vetë. Klodi, zemra ime, e di që të mungon babi është mase dhe në mungon të dyve. Përnde e dojë të të kujtoj, a e mba në mëndë. Ka ndodhë tre herë që babi më ka që mu dhe ty në plash. Edhe kaloj gjithë dita, babi posh pishove, unë e ti të ula. Edhe kaloj gjithë dita të thonë babi, mos u diqni, dilni ka dili. Nga që u diqë të vetë, kisha halin tonë i shkreti. Por, gjithmonë e kishtë atë figurën e babajt, me note për ty e për mu, parë se me note për gjonë e tjera. Të dua fort, më mërë mali jashtë mase për ty. E mban mën këtë video? Si jeni? A, shit. A, shpa, anglisht e kam arru, më pasuam për ta. A, mirë. Ju du fort. Kallof shit një me pushit. Këto gjëra, nga videot më të veçanta që e kam vetëm unë dhe një vlla, se ka para s'kush. Si unë djeve tani të kësa e pe? S'ka fjallë, lotët nuk mundëm t'i mbaj gjithmonë, ti e di shumë mirë, më shumë se të gjithë të tjerët se si ka qenë babi për mu. Por jeta, shu që e ka luftë. Pra ndaj shpesherë them që shijojni dhe prindrit mos t'i respektojmë në pas vdekjes, po t'i shijojnë. Filesh një nga to kujtime... Dhe unë me babin gjithmonë kam qenë. Po. Filesh një nga to kujtime që t'i e mban më për zemër, që të prek më shumë kur kthehesh pas në kohë dhe rikujton? Kujtimi me babin, unë kam çdo gjë me babin, se unë e kisha shok, por e vetme gjë që më mungon shumë, është kur unë nuk jam mirë, sepse jemi njerëz, si që thash jeta është luftë dhe më tepër kemi peripecina, zhgënjime dhe shumë gjëra, dhe babi ishte, më mungon fjalia babi që më thonte, çke babë, do të nezë një qiri unë sot dhe ti nesër do jesh super mirë. Unë jam më të nuar pak të anikë të se... Erdini e kuptoj shumë mirë, sepse jemi aty që kemi umbur babalarë, që një... e kemi vuajtur të dy shumë këtë. E moram Klodin për të emocionuar, por Klodin realisht për në emocionon gjithë. Se që ta të për fatë? Pa tjetër. E kemi... Ti e më i forcër, që që... Unë jam vërtet i fort, po kur shikoj atë forcën tënde dhe dashurinë tënde dhe ato vlerat që babi ka lënë ty, e sa më bëhet qefi? Të gjithë bashkë, njësoj shpirtin. Edhe ti je shumë i fort se tjetër. E ke përjetuar shumë keq dhe e ke përballuar, sepse nuk është e kollaj që nga një vështirësi shumë e madhe të dalësh në emision dhe të bësh sikur nuk ka ndodhur asgjë. Kështu që është kënaqësia më e madhe për televizion se ato janë forca, të cilat neve në momente të tilla i marrim. Absolutisht. Tek sa unë do shpejt atike me vina, vetëm një pyetje të fundit tam. Në cilat momente e kujton babi, do më vënd të jetë forcë babi? Në cilat momente? Në cilat momente? Në momentet, unë me jetë forcë në çdo moment, babi. E mendoj sigur e kam afër dhe çdo natë unë bëj muhabet me atë. Edhe çfarë thot muhabet?
forca babit është gjithmonë që thotë ecë përpara, sepse unë gjithmonë i thoja babit kur ulte në tavolinë me prindër të tjerë, ai thonte jo, vetëm goca ime është kështu. I thosha o njeri, se kam pas bërë dhe gallata me babin, thash siç e kam shok. I thosha ti ai e budalla bën vetër burr. Po pse më vetëm unë kam bërë në këtë jetë, unë kam bërë, jo më bab thotë, atë që ke boti për ne nuk e ka bë asnjë. Dhe kjo më jep Më jep pak forë se them, të paktën jam munduar, si gjithë fëmijët besoj, jo vetëm unë apo vllai, që për t'i bërë më të mirën për mamin dhe për babin, po jam munduar që më kryesore është ai ishte një shok i mirë për mua dhe ai ishte shumë krenar. Pa diskutim që boshllokun që lën prindrit kur largohen nga kjo jetë nuk e zëvendëson askush, megjithatë në jetë, sikurse dhe ju that, kështu është jeta. Ndonjëherë familjet të bëhen edhe miq të mirë. Prindrit na lën edhe me motra, vlezën në krah. Ti ke vllajin në Amerikë, kush e di sa vite ka para art vllajin në Shqipëri. I vlla vjen një herë në 10 vjet, dhe kur vdiq babi nuk erdhi dot. Një herë nuk erdhi dot. Pengu madh besoj. Ne sot kemi një ditë të gjatë. A ka ardhë në i, se ta ngelën dhe... Ka... Bëndot në një parashikim, se kush mund tjetë këtu për ty. Dhe të kemi me emocione më bëre. Për të ardhër nuk ditë qëfar të mendoj, sepse... Mund tjetë a i, a jo... Një a i, mërë, kush mendon se mund të këtë ardhër për ty sot, për të performuar një këngë zemre? Këngë zemre? Që që të këtë shumë, i këtë. Kam shumë. Po. Nuk mundem të them se do t'i ngeli atri. Po mirë, po këngën, që të vesh me emocione. Mund në e thuash? Qfar? Një këngë, titull këngë. Titull këngë me emocione. As këtë nuk e gjithë. Bëdi gjeni hati, bra. Kam bëm. Qiko, që mos e largujmë shumë nga gjindjet e forta që nga ka dhuruar Klodi dhe im tani, unë them të talëm surpriz. Edhe pak zemra fare... Zemra po më rekë, shu që thuaj. Suspans për ty. Do të shkojmë në shkputjet vogël publicitarë, e këtëme vetëm pas pak që mdojnë me ne. Më fit në të
unë do të aprish të një të. Të duam, shumë të duam. Unë do të aprish do të qonë. Ma i pakat faceletën t'ju. Unë do të aprish do të qonë. Jo, do të aprish do të qonë. Klodi, ndërkohë që i takon me nga një fjalë për Secilin, çfarë do t'i thuash tani? Ky është... Në fakt ai në fillim është im vlla, po ky është vlla im më i mirë. Albanit nuk i ngel latri, sepse Albani di shumë mirë që unë kur ndodhem në vështirësi, ky është zemra ime, shpirti im që më vjen në çdo moment. Të duj shumë. Kjo është mikja ime që Elsa Saka. Mbi emrin s'ja them kur mirë. Ja ta shumë. Edhe pse rrim dhe flim dhe e zgjej në 5 të mëngjesit sa herë. Çfarë bën veçan raportin tënd me Elsën? Elsa është një mike me të vërtet shumë e mirë dhe ka një, sa do që unë i bërtas, se është me vogël se unë, kjo nuk mërzitet kur dhe më thotë, mirë motra, mirë. Ja se da po me vëmë bërtaj. Por është kjo që bërtet. Por është kjo që që duket sikur është me nefregiste, por nuk është ai shumë nefregiste dhe e ka zemër shumë të mirë, pavarësisht që këto VIP-at në Instagram duken kështu si. Si kështu. Se më dëgjo për këtë. Për gjithë dashurinë që na dhe ti, duket sikur të gjithë të duan. Me Ela Pere, çfarë ndan shoqëria juaj? Me Elën jemi njohur rastësisht, por me të vërtetë është mike ime shumë e ngushtë, jemi e kët fatmirësi e kemi nga Soni. Mirë tash mos e përqafaj shumë. Ja. Kjo është problemi që kemi. Dalloni më shumë tek ajo. Kjo është problemi që nuk na lë më upuz shumë. Ela është një mike e zakonisht. Po bëhet shumë xheloze nga gocat. Soni. Tani mbaje. Soni. Anisa, gjithashtu një mike që jo ka shumë e mirë. Kjo është mikja ime në fushën e punëve të biznesit, do të themi. Në fillim ka pasur parajykime, kur jemi njohur rastësisht për punë, dhe në fillim thonte, ka që vërtet është Klodia, apo më bën në një futje me ndonjë vend. Ka pasur parajykime Martina me njëra tjetrën, domethënë, ju të dyja me njëra tjetrën. Punë, punë. Se nuk e besonte që unë me të vërtetë isha e vërtetë, kështu siç jam. Lodi, me vllajën, hajde al pan dosën në qendër, vllajën nga Amerika, 10 vjet pa ardhur në Shqipëri. Hajde al pan. Ja, më kanë të dhënë. Ja, që ndojnë në këtë... 10 vjetë pa ardhë në Shqipëri. Këtë e ka bërë vetëm Ervin Kurti mund t'i bëj këtë gjëra një fjallë, sëpse... Një staf i tërë. Me thënë drejtën, unë jam... Jena moshatarë bashkë, se këshu thotë kënë. Albani më banë mundë shumë, unë nuk jam nga të që më banë mundë shumë. I shala nuk të regoj historirat më të këshijat mijat. Po pëse u përlota? Mi ka lëllë mua ato. Ti ka lëllë të? Po, pëse u përlota këllë? Unë përlotëm njerëzit, duhet të përlotën edhe për një maca apo një qenë që gjetë në rrugë dhe jo për njeriu në zemrës, dhe nuk duhet të përlotëm e vetëm për njeriu në zemrës, po me vërtet duhet bëj mirë, duhet besojmë Zot dhe duhet bëjmë vetëm mirë në këtë jetë, sepse nuk do marim asgjë me vete. Këtë fjali ma thonte babi gjithmonë dhe thonte të keqen baba, shijoj jetën, keq njerëzve mos i bëj. Këtë fjali kemi... Blerë, jashtë da konë, shpa. Në familjen konë. Tani, do mja për jetë të qëmë e atë, se ti dhe për tyre, do më dhe të personi, ka që shka për të pëmë të. Do më shajnë? Tani që dëgjuat gjithë ka, që parë kishte Klodi për ju, është moshën e kanë pa akuma jam mirë në favorin. Një gjë të bukur për, tani, me që ta ta? Pa. Jo, në fakt, Klodi... Gjelose ta kishe lënë fund. Mi do të rishtë fund? Ta është lënë vajnë në fund, po, ti e di. Jo, i ka të nëjtë banjë. Oke. Për Klodi në rëdhën, fakti që edhe unë e kam mikesh zemre, kemi 15 vjetë që njihemi,
është një person shumë me këmbë në tokë, është shumë e thjeshtë, bën kaq shumë për njerëzit e zemrës, për të tjerët jashtë mase. Edhe një fjali të fundit që ajo ta mbaj mend për te tani, të bukur. Qëndro kështu siç e mos ndryshon kur. Sai. Vëllai, vëllai i mirë i Klodit. Një fjalë. Një mesazh shumë të bukur. Dashnia ime. Më shumë se pse ma veni në ciklet çuni. Jo, më të ciklatit. Fare. I vetmi ciklet është kam shumë pak sekonda në dispozicion. Më shumë se dy dekada, vujtje, sakrificë, gëzim, po edhe misi. Klodi, ti e frymëzim dhe kenari për ne. Shpirtim. Privilegj që të kam mikeshën më të mirë timen, edhe kam një kërkesë që Soni ma mori, që është shumë e lehtë për ty, vazhdo të qëndrosh efort dhe burë shu si që. Elsa, e për lopër. Të flasësh për Klodi. Vetëm një fjali në fond. Dy momentet e mija më të vështira, më të erta. Klodi ka qënë e para aty që nuk ma ka lëshuar dorën dhe më ka ri më këmbur, si mos të kishin egzistuar kur ato sikletet mija. Klodi, njeri unë e zemë më të bukur në botë, dua të veqoj dhe një gjë që në kohën e pandemis, kur ne ishim si në kohë lufte, Klodi ishte e para nga miqësia jonë organizatorja për të qënë aty për nevojtarët, për të moshuarit, për t'i ndihmuar me të qarë kishte mundësi dhe vinte, se pandemine kemi kaluar bashkë, dhe vinte e përlotur dhe e pa ushqyer dhe nuk hante deri të nesmen. Kemi mundësi dhe ne, o edhim përmënda... I kemi përmënda dhe disa të dokumentarit dhe i shoti. Përmënda momentet më të vështira, më ato, do me thënë, që nuk janë të gëzushme, sepse në ditët e gëzimit ajo gjithmonë aty është ajo familja, është ajo motra që dhe nëse ne nuk takohemi çdo ditë për shkak të angazhimeve tona, mendojmë shpesh njëra tjetrën dhe kemi treguar, sigurisht. Super mirë. Kjo është e mira muzikë kur dëgjoj që njohim edhe pak më nga afër personazhe që vinë dhe ulen në atë karige, ku përjetojnë emocione të shumta dhe e di që është shumë e vështirë për miqtë e zemrës që të ndajnë copza nga gjithë ato vite që kanë miqësia. Nisa, një moment vogël nëse do ta shkëpusje nga miqësia jote me Klodin. Në fakt, unë Klodin e kam njohur përveç anës miqësore, sigurisht mbi të gjitha, por është një marrëdhënie shumë delikate që të gjithë ne kemi, që është marrëdhënia në punë, marrëdhënia me biznesin apo marrëdhënia me sipërmarrje. Është punëca apo dorëshuar? Kjo është dashuri, e cila është me të vërtet aq e mirë sa aq e bukur sa është. Ela. Dërsa unë ndryshe nga çdo ditë tjetër që më shakaj i them Klodit e disa me fatje që ke, ka marrë t'ja them publikisht, jam vërtet shumë e fat që t'kam. Të duash, falënderit. Dhe ne vina. Albani është ai që ka hequr mirë dhe ke, se si motër e vla dhe unë e kam një vla pak më të madhë, dhe di që kemi qënë si matëse me miu në vegjëli, për kur rritemi janë shpatula më e mirë, blezri dhe moka që kemi. Ne nuk kemi qenë kur, a i më kam brojtur gjithmonë. Kur është? Unë jam Gjada. Ne e këtu ajë një dy. Në Amerike, një të parë me kene. Sondi. Ja xhelozia foni. Alban, një fjalë në fund për ta përmbyllur sepse do jemi në mbyllje programi. Albani në fund fare do thot Klodi për presidente. Ta Amerika që vjen. Se jam. Pavarësisht se jeta na ndau në dy kontinente ndryshme me mijëra kilometra larg, Klodi është si vllai im më i madh. Neve po nuk folëm 3-4 herë në ditë, unë nuk dita ime nuk ecën dhe atë vërtet më shumë apo të shëllam. Vërtet, vërtet se të mund. Po, dhe po nuk më përtiti Klodit nuk të esën telefonat. Dhe fjalia më e bukur që mund t'i thuash tani Klodit, se s'ke për të pash më shans në ka. Jam kënaqur këto 44 vjetë dhe te ta vazhdojmë dhe këto 24 vjetë tjera të artë në kënaqim. Klodit, tani mund të vijë, sepse ne jemi në gbyllje, kemi një super artiste si Soni Malaj, e cila do këndoj një nga hitet e saj të fundit, nëse ti ke ndonjë merak tani me që kemi Sonin. Unë du një këngë nga Soni. Kë? Ishala na e plëtsot dëshirën, se mos të më përtet ani. Ajde. Me tip lëkurë, në lëkurë. O, në lëkurën tënde. Në lëkurën tënde. Na e bëni gati në basë saj që ta dëgjojmë. Klodi, shumë faleminderit. Faleminderit të gjithëve që erdhët. Faleminderit të dëshirë. Faleminderit shpirt. U dua shumë, jenë
të spikatur dhe falënderit që ulëm një herë dhe nuk tham se nuk kemi se çfarë të themi, po than të tjerë për ne, me të vërtetë spektakël, po më pëlqeka e shijova pavarësisht që çava. Unë me Vina është një super staf nga mbrapa që e përgatit të programin shumë të gjithë Top Channel dhe Top Channel është ekrani që so emocione mbajnë dhe një vlerë të veçantë. Por falënderim nuk lëm gjatë. Jo, jua ta falenderoj dhe unë Ervin Nen që më dha mundësinë për t'ia kthyer reston Klotit nga. Nëse ka ngul të Klotit. Këndesi me lezet, po shoqërinë duket që e kanë të fortë. Do kemi mundësinë që të ndjekim sonin tani një tjetër performancë? Po, dhe dua t'i falenderoj të gjithë që janë këtu, Said shumë faleminderit. E ka Said, po vetëm unë më lejon me i thon Said. Said e ka. Po, të duar shumë, je miku im më i mirë, je vllai im më i mirë, je shpirti im. Mos e thuj mos e ke Albanin atë. E ke, po. Albani i mirë kupton, i din të gjitha problemet e tij. Po, tash e di. Oh, tepri ngjemet e emocioneve se më i duar shumë. Lërgoj. Sonë ne po të lëm këto, faleminderit shumë. Skena për ty. Skena për ty Sonë. Ej, as kemi atje. Hajde Klodi, hajde grupi. Shatora ishë shfiksuar kjo. Brun, ka ca sytë bukur. Je fiksu ti apo ai për ty? Jo, jo, ai, tek ti me atë. A, unë me atë. A, unë. I thot kështu. Po. Në lëkurën tënde, ai tek tonë. Është macja, macja. Maçoku. A, pra, maçoku. Tash ku shika. Tash, shpije. Pa e menaj. Thank you.